Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Habiten mjekët, kjo farë pastron mëlqin dhe mban nën kontrol diabetin. Diabeti është një sëmundje kronike cila ndodhë kur trupi nuk mund të reguloj sasin e sheqerit në qarkullimin e gjakut sepse insulina që është hormoni i cili kontrolon nivellet e sheqerit në qarkullim, nuk po funksionon si që duhet. Pra ndaj, ky hormon prodohet nga pankreasi dhe diabeti ndodh kur nuk ka prodhim të insulinës. Si e trajtuan mjekët diabetin para se të zbulonin insulinën. Ka shumë bi medicinale që janë të njohura, Si agent anti-diabetik për përshëmbull, fasulet dhe shumë për tyre janë përdorur tashmë në mjekstin tradicionale. Këtu ne do të paracestim një trajtim i cili do t'ju ndihmoj të kontroloni diabetin dhe a i përfshin vetën farët e zdojgjve. Ju mund t'i përdor një ato me pak uj, qumë mërstë soje, mjalt ose fruta që preferoni. Përdorimi është shumë i thjeshtë. Vendosni 5 fara zdogu në një gotë me uj dhe lejoni që të pushoj gjatë natës. Kulloj një farët më nxestin e ardhshëm në një blender së bashku me frutin ose qumshtin. Përzdjeni ato deri sa të arrini një përzdjerje homogene dhe shtoni pak mjalt në fund nëse dëshironi. Ju duhet të merni këtë pije në mëngjes në mënyrë që t'ju japë të gjithë energjin që keni nevoj gjatë ditës dhe ju gjithashtu do t'ju mundësoj të keni nivelli normale të sheqerit. Ky është lëngu që pastron mëlqin si ta përgatisni në kushtet e shtëpisë. Mëlqia ka nevoj për ushqime të shëndechme në mënyrë që të kryej, funksionin e saj në mënyrën e duhur. Armiku kryesori saj janë ushqimet e skuqura, alkoholi dhe duhani. Ekspertët e shëndecis thonë se detoksifikimi i saj është shumë i rëndësishëm për shëndetin e për gjithëshëm të trupit. Detoksifikimi i mëlqist heqë toksinat e rezikshme të cilat grumbullohen në rreth saj, përmirëson absorbimin e proteinave e të tjerë. Nëse jeni të prekur nga viruset apo sëmundja e mëlqis, atëherë herë, detoksikimi dhe dieta ushimore janë shumë të rëndësishme. Janë një recetë naturale shumë efektive në detoksifikimin e mëlqisë për që do t'ju duen janë një grusht me gjetë e mente, lëng limoni, lëng portokalli, një litër uj i filtruar, mjaltë, përgatitja, vlojë një ujnë së bashku me gjetë e të për disa minuta. Lërën i tëftojt në temperaturën e ambientit dhe më pas, shtojnë i përbërstit e tjerë. Lëngën e kryuar mund të arruani në frigorifer konsumoni një gotë lëngë në mëngjes dhe një gotë në darkë. Lëngu i mentes Përveç se do të detoksikoj mëlqin, a i do të përmirësoj tretjen gjithashtu. Pastron dhe rigeneron të rësisht mëlqin, kjo është receta e tjesht dhe e shpejt që bën mrekullin. Mëlqia është organi mëjë rëndësishëm në trupin e një rjutë. Ajo lua në role thelbësore në organizëm, si për shëmbull, pastrimi i gjakut, luftimi infekcioneve të ndryshme dhe tretja. Mëlqia është organi vetëm në trupi cili regulon vete në razë dëmtimi, por ajo ka nevoj që të pastrohet regullisht. Në këtë artikull do të mësoni disa receta të thjeshta, të cila do t'ju ndihmojnë të pastroni mëlqin t'uaj Në mënyrë naturale Qaj i lëkurave të limonit Lëkurat e limonit janë të pasura me vitamin C dhe shumë antioksidant Për këtë qaj ju nevojiten lëkurat e një limoni, 250 ml uj dhe një luk gjelle me mjalt Pastrojni mirë me uj dhe sot buke lëkurat e limonit Zdjej një ujnë dhe më pas, hit një brënda, lëkurat e limonit. Mbuloj një qaj një Me ka pak, hiqen nga zdjarri dhe lëren një të qliroj substancat mirë bërse për 10 minuta. Kuloj një dhe mbërsoj një qajnë me mjalt. Këtë qaj duhet pyrë 30 minuta para gjumit dhe qdo dit për 3 javë me radhë. Qaj me gjengefile dhe limonë. Si pas të dënave, gjëngje me limonin përmirsojnë tretjen, luftojnë inflamacionin dhe pastrojnë mëlqin dhe tëmthin. Për këtë qaj ju nevojitet, një luk qaj me gjëngje fil pluhur, 250 ml uj dhe lëngu lënguj një gjus më limoni. Zjeni gjëngje filin pluhur në uj për 2-3 minuta më pas lëreni në uj për 10 minuta të tjera. Kullojni dhe shtoni lëngun e limonit. Ky qaj duhet pyr 20 minuta për para gjumit për 2 ose 3 javë me radhë. Qaj i mentes Mentoli të kjo bimë për mirëson tretjen dhe metabolizmin. A i kontribon në eliminimin gjithashtu të toksinave nga mëlqia për përgatitin e qajt ju nevojiten. Një luk gjele me gjethe mente, 250 ml uj dhe gjus më luk gjele me lëng limoni. Zjeni mente në uj, lëreni për 10 minuta dhe më pas kulojeni. Si pas dëshirës mund të shtoni edhe lëngun e limonit. Ky qaj duhet pyrë 20 minuta për para gjumit për 3 javë me radhë. Qaj i kamomilit Kamomili është shumë i pasur me antioksidant të cilët ndihmojnë në filtrimin e toksinave nga gjaku. Për këtë ju nevojitet një luk gjelle me lule kamomili dhe 250 ml uj. Zdjeni kamomilin për 5 minuta dhe më pas lëreni me një anë për 10 minuta të tjera. Kulojni dhe pjeni me një herë qajnë par paras dhe të shtriheni, mund të ambëlsoni me mjalt, këtë qaj duhet pyrë gjdo mbrëmje për 2 jadhë. Pastroni tërstisht mëlqin, kjo është receta e thjesht dhe me efektë me një hershëm. Kur mëlqia është e mbushur me toksina, ajo nuk është në gjëndje që të funksionojë normalisht. Njërzit nuk marim parasysh që një mëlqi e pastor dhe e shëndechme është ndoshta Faktori më i rëndësishëm i cili përcakton nëse humbja e peshës është e mundur ose një proces i tillë do të ndalet dhe nuk do të jap ndonjë rezultat. Nëse dëshironi që të bini në peshë, ju këshillojmë ta provoni këtë recetë dhe ta plotsoni. Konsumojni këtë pije dhe pastroni mëlçin tuaj nga të gjitha papastërtitë dhe toksinat të cilat janë të grumbulluara në të. Si ta përdorni? Konsumojni këtë pije dy herë në ditë për 2 ditë reshtë, 6 ditë gjisej. Shmang një ushqime të rënda, ha një ushqime të freskëta dhe të shëndechme për të lehtësuar cirozën e mëlqiz dhe për të intensifikuar procesin e humbisë të peshës për bërësit janë tre limon, një filxan majdanos të coptuar, vetëm gjete majdanosdi, 5 kërcel se të coptuar dhe 1.2 litra uj. Në një blender, blua një lëngu në tre limonë dhe majdanosdi dhe më pas selinon dhe më pas shtoni uj. Konsumoni 2 filxan në dit në stomak bosh 2 orë para ngrënjes. Për e marrë nga kjo recet mund t'ju zja sa fërstisht 3 dit. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë qdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë, shpërndajeni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!